Presidenti e Kosovës Gjoso Osmani ka vlerësuar si raciste deklaratat e zëdhënësit e Bashkimit Evropian Petër Stano, i cili disa herë ka thënë se statusi i Ures së Ibrit duhet të zgjidhet në tavolinën e dialogut Kosovë-Serbi. Osmani tha se as nuk do të jep vëmendje një zëdhënësi si Stano, që duket që është i Slovakisë e që nuk pyet asnjë nga shtetet fqinje kur e kalon urën e vet. Deklaratat e zëdhënësit të këtyre institucioneve janë mbi të gjitha raciste. Kështu që mendoj se as nuk meritojnë më shumë vëmendje nga ana ime. Unë jam deklaruar në raport me ato deklarata të tyre raciste gjatë gjithë kohës, tha Osmani në një konferencë për media. I menjëhershëm ka qenë reagimi Petër Stano në lidhje me këtë çështje. Ai nuk ka komentuar direkt deklaratën e presidentes Osmani, por i ka rikujtuar asaj se është në interesin e Kosovës që të dëgjojë miqt dhe aleatët, përndryshe do të mbetet vetëm dhe të lihet pas. Në të vërtetë nuk kemi asgjë të re për të thënë për temën e rihapjes së urës dhe as për të gjitha komentet të rastësishme që ju po i referoheni. Mund të kujtoj vetëm për të gjitha ato që kanë probleme të dëgjojnë dhe të kuptojnë se të gjithë miqt dhe aleatët e Kosovës, BE, SHBA, NATO, Mbretëria e Bashkuar e kanë thënë shumë qartë dhe pamendyshje se është në interesin e Kosovës të dëgjojë të gjithë miqt dhe aleatët, përndryshe njëri rrezikon të mbetet vetëm dhe të lihet pas, ka deklaruar Stano. Sipas Stanos, diskutimi çështjes së urës në kuadrin e dialogut është diskutim rreth zbatimit të marrëveshjes së arritur, e jo marrëveshje e re. Presidenti i Kosovës Gjoso Osmani ka caktuar datën e zgjedhjeve të reja parlamentare. Ato do të mbahen më 9 shkur 2025. Lajmi është bërë i ditur nga vetë Osmani përmes një postimi në Facebook të premten. Urime ka shkruar Osmani shkurt, teksa ka publikuar vendimin për caktimin e datës së zgjedhjeve. Në dekretin e nënshkruar nga Osmani, presidenti ka udhëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve (KQZ) që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Dekreti i presidentes Osmani për shpallin e zgjedhjeve të reja. Caktimi i datës së zgjedhjeve vjen pas takimit që e para e vendit ka pasur me partitë parlamentare në vend. Pushteti përgatisht lëvizja vetëvendosje, ndonse nuk mori pjesë në takimin e thirrur nga presidentja përmes një letre të dërguar nga kreu i saj. Njëherëz i kryeministi Albin Kurti ka propozuar 2 shkurtin si datën për zgjedhje të reja. Nga ana tjetër, opozita, Lidha Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, që morën pjesë të gjithë në takim, një zëri kanë propozuar 26 janarin si datën më të përshtatshme për mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Mirpo Osmani nuk ka vendosur për asnjërin nga këto dy propozime, por për një tjetër datë, 9 shkurtin. Kjo është era e parë pas pavarësisë që në Kosovë organizohen zgjedhje të rregullta, duke qenë se të gjitha të tjera ishin të jashtëzakonshme për shkak të dorëheqjeve të kryeministrave apo mocioneve të mosbesimit. Zgjedhjet e fundit parlamentare në Kosovë janë mbajtur më 14 shkurt të vitit 2021. Ato i fitoi në mënyrë plebishtare lëvizja vetëvendosje drejtuar nga Albin Kurti me mbi 50%. Ramush Haradine, kryetar Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i është kundër përgjigjur eksponenteve të lëvizjes vetëvendosje, partisë që ka pushtetin, posaçërisht dhe Jona Mihalit, që zyrtarisht mban pozitën e koordinatorës së komiteteve të lëvizjes vetëvendosje, pas sulmeve të tyre në drejtim të ish kryeministrit për çështjen e hapjes së urës mbi lumin Ibër. Përmes një postimi në Facebook, Haradina ka thënë se nuk është hera e parë që kanë provuar të më pozicionojnë këndej ose andej ur, duke dashur të më vendosin kufir në mes, duke kundërpërgjigjur kështu Mihalit, e cila para disa ditësh në një postim të gjatë e pyeti kreun e AK-s, se cila nga ana e urës gjendesh. Ish kryeministri rikujton se kanë provuar dhe Pejen të më ndajnë me lum, kanë provuar të më ndajnë me Mitrovicë me lum, Besa dhe krejt Kosovën duke i vendosur disa kufi të ri në emër të një farë shkëmbimi territorial. Por as atëherë as sot s'kanë gjetur të unë aleat të ndarjes e nuk do të gjejnë kur, shkroi Haradinaj. Albin Kurti sipas kreut të AK-s përmes semeneve të tij, më pas ka bërë një pyetje publike se nga cila anë urës jam unë, duke theksuar sepse u dashka që unë të jem në njërin anë të urës. Unë jam ku kam qenë gjithmonë në çdo milimetër të territorit të Kosovës dhe se tek ura Ibrit nuk ka dy anë, potencoja i drejsa e kundërpërgjigj pushtetit, po me një pyetje, po ju që po pyesni nga cila anë, apo sugjeroni që atë pjesë të ndani në dysh, apo si e keni hallin, ose në cilën anë jeni ju, që ta marrim vesh një herë mirë, përfundoi Haradinaj. Kryetari Aleancës Kosova Ere Bezhet Pacolli ka komentuar zhvillimet e fundit politike ndërsa ka kritikuar presidentin Gjoso Osmani. Pacolli thotë se dyshon që presidentja Osmani me gjuhën e saj mund të ndikojë në zgjedhjen e problemeve të Kosovës, po dyshoi se presidentja Osmani me fjalë dhe me gjuhën e saj populiste, duke ofenduar të tjerët, mund të kontribuojë në zgjedhjen e problemeve në Kosovë, pavarësisht se kush është nga vjen dhe nga Zoti Stano. Ai sot mban një post të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm në influencimin dhe ndikimin
Opinionin ndërkombëtar pro ose kundër Kosovës shkruan Bacolli. Mateja i ka shtuar se Sano përfaqësoni dhe konkluzionet e BE-s. Dëgjuar deklaratat e tjera raciste është një qëndrim që mund të ketë pasoja. Zoti Sano përfaqëson konkluzionet e Bashkimit Evropian me cilat Kosova është e lidhur në mënyrë vitale, nuk e di se çfarë do të sjellin deklaratat e tilla Kosovës, por jam i sigurt që nuk do të sjellin asgjë të mirë dhe si e tillë, deklarata juaj mbetet vetëm një shprehje pseudo-patriotike primitive vetëm për konsum të brendshëm. Në qarqet e mbështetësve tuaj, kjo gjë nuk është e mirë për një shtet modern dhe dinjitos, për çka ne po pretendojmë. Mateja i ka shtuar, siç e pam pas deklaratave se presidenti erdhi, pronë para lajmërimit se Kosova mund të mbetet e vetmuar, ju lutem mos i mbyllni dyert, ato nevojiten të mbeten të hapura. Përfundoi Mateja reagimi Pacullit në Facebook.